Prej javësh apo muaj, shkolla juaj nuk po pushon. Mjekja e njohur ju tregon arsyet kryesore dhe medikamentet tek sëmundjet. Doktorisha e njohur Enkelejda Afjani ka treguar se si mund të shpëtoni nga kolla dhe rrugët e dëmtuara të frymarrjes. Irritimi i rrugëve të frymarrjes pas një të ftohure apo gripi. Zakonisht simptomat nga një ftohur apo gripi kalojnë brenda disa ditve, por mund të ndodhë që kolla juaj të mos qetësohet, madje edhe të mund të vazhdoj për javë apo muaj. Kjo ndodhë si pasojë ndryshimeve që shkakton virusi apo ndryshimi temperaturave në rrugët e frymarrjes. Mukozat bëhen të ndjeshme dhe duan kohë të kthehen në gjendjen e mëparshme. Duhani. Duhani dëmton mekanizmat mbrojtës të rrugëve të frymarrjes duke rritur inflamacionin. Përdorimi i medikamenteve që frenojnë kollën. Kolla është një refleks mbrojtës që mbron rrugët e frymarrjes duke nxjerrë jashtë sekrecionet apo trupat e huaj. Duke e frenuar kolon, sekrecionet mbeten në rrugët e frymarrjes dhe ndihmojnë në mbivendosjen e një infeksioni bakterial. Po ashtu, mosmarrja në sasit mjaftueshme lëngjeve mund të ndikojë në zgjatjen e kollës. Alkoli dhe pijet me përmbajtje kafeine nuk rekomandohen pasi thajnë mukozat dhe shtojnë refleksin e kollës. Rinitet alergjike, rrjedhje hundve dhe astma janë shkaktar të zakonshëm të kollës. Një infeksion viral mund të shkaktojë një astm, një atak astme. Disa njerëz mësojnë që janë me astm pasi kanë kaluar një të ftohtë. Në këto raste, pacienti krahas kollës mund të ketë vështirësi në frymarrje dhe fishkollima në gjoks. Sëmundje të mushkrive. Pneumonit dhe mërrall, tumoret, emfizema e të tjerë janë sëmundje specifike të cilat diagnostikohen nëpërmjet ekzaminimeve të rekomanduara nga mjeku. Sinuziti. Rrjedhja e sekrecioneve nga sinuziti në gojë mund të nxisë refleksin e kollës. Refluksi i acidit shfaqet me gromësira, djegje gjoksi, koll kronike të zgjatur. Sëmundje të zemrës, kolla dhe insuficiencia kardiake mund të jetë thatë ose me sekrecione shkumoze me ngjyroz. Stresi, nervozizmi apo gjendja psikologjike mund të shkaktojnë edhe të zgjasin më tej kollën.